Sajmir Tahiri sërish babai një vajze apo një djali. Gruaja ish ministri të brendshëm Sajmir Tahiri është në javët e fundit të shtatzanisë. Ardhja në jetë e një fëmijë është lajmi më i bukur dhe më i veçantë për një familje. Shumë nga personazhet e njohur mundohen që jetën e tyre private ta mbajnë të fshehtë dhe sidomos larg vëmendjes së mediave. Por së fundmi është zbuluar një fshehtë shumë e bukur. Burime nga mediat kanë thënë se bashkëshortja ish ministri të brendshëm Sajmir Tahiri është shtatzan dhe është në javët e fundit të shtatzanisë. Familja Tahiri së shpejti do të rritet me djalin e dytë që do të sjellë në jetë, Fatlinda Berisha. Edhe pse janë munduar ta mbajnë të fshehtë për një kohë të gjatë dhe bashkëshortja ish ministrit nuk ka dalë shpesh në fokusin e kamerave, ky lajm i bukur s'kishte se si t'i shpëtonte mediave.